Bismillahirrahmanirrahim, me emin Allahut të gjithë mëshirëshmit më shiplot, të ndëruar besimtar. Më leoni që në këtë qasë të gëzuara të festës së Kurban Bajrami t'ju përcjell urimet më të përzemërta, paqe, lumturi dhe gëzim sjellë në familjet, miqt dhe të afërmit tuaj. Kurban Bajrami është simbol i heroizmit, sakrificës, sinqeritetit, devotshmërisë dhe përkushtimit ndaj Zotit të Madhërisëm. Besimtarët musliman shprehin devotshmërinë e tyre duke bërë kurban dhe duke u solidarizuar me të afërmit, fqinjët dhe njerëzit në nevojë. Historia e kurbanit me në qendër profetin Ibrahim dhe Ismail, paqja e Zotit qofë mbi ta, tregon qartë bindjen dhe devotshmërinë e tyre ndaj Zotit të botëve, si dhe raportin e duhur prindër fëmijë. Kurban Bajrami na kujton përgjegjësitë për të qenë të kujdesshëm ndaj të drejtës së gjithë secilit. Profeti Muhammed alayhis salam, paqja e Zotit qofë mbi të, na mëson se Allahu ka të drejtë mbi ne, po ashtu edhe familja, shoqëria, të afërmit. Të falurit dhe të falënderuarit është e drejta e Zotit të Madhërisëm. Ndarja e kohës për familjen është e drejta e saj. Haku ndaj punës është e drejta ndaj punëdhënësit dhe kolegëve. Të nderuar besimtar, festa e Kurban Bajramit është e lidhur ngushtë me kushtin e pesë të Islamit, Haxhin. Haxhit nga Shqipëria u janë bashkuar miliona haxhinëve të ardhur nga vende të ndryshme të botës, të veshur me të bardha, pa dallim kombësie, shtresë shoqërore, të bashkuar vetëm për t'u lutur Allahut të lartësuar për paqe dhe dashuri mes njerëzve, për t'u falur mëkatet, për t'u bërë prej njerëzve të sinqert dhe të devotshëm. Le të shërbejë kjo festë për të kontrolluar ndjenjat tona jo të mira, si urrëtia, smira, thashë themi, dhe të ripërtrim ndjenjat e bukura të dashurisë, respektit, vëllazërisë, faljes dhe përkujdesjes ndaj njëri tjetrit. Të nderuar besimtar, Kurban Bajrami është dita kur ne shërojmë plagët që i kemi shkaktuar njëri tjetrit, me buzëqeshje, gëzim, paqe. Të shohim të gjithë njerëzit me syrin e dashurisë, ashtu siç na shën e Zoti, dhe le të bëhemi pjesë e gëzimit të tyre duke ndarë së bashku mirësitë e Kurban Bajramit dhe vlerat që i përkasin atij. Të bëhemi falënderues për të gjitha mirësitë dhe begatitë që i kemi dhurat nga Krijuesi ynë, dhe të tregohemi bujar duke u solidarizuar me njerëzit në nevojë. Të nderuar besimtar, i lutem Zotit të Madhëruar që kjo festë të sjellë në shtëpitë e shqiptarëve më shumë mirësi, afrimitet dhe dashuri mes njëri tjetrit, në të mirë të shoqërisë, kombit dhe gjithë njerëzimit.